7 marsi, dita mësuesit në Shqipëri, 136 vite nga krimi i mësenjtores së parë në Shqipëri. 7 marsi njihet si festa e mësuesit në Shqipëri dhe festohet në të gjitha shkollat dhe universitetet. Është një ditë për të kujtuar vlerësuar mësuesit për përkushtimin e tyre në mësimdhënje dhe në përgatitjen e brezave të ardhshëm. Zana filla e kësaj dite përkon me hapjen e mësenjtores së parë shqipe, cila u hap në mars të vitit 1887. Në Korç. Pikërisht në një kohë kur shqiptarët mësuan shqip sheurezi në shtëpitë tyre për shkak të sundimit osman. Edhe pse në kushtet vështira ku mësimi gjuhës shqipe ishte rreptësisht i ndaluar, mësonjtoria Korçës qëndroi hapur për gati 20 vite. Drejtues të saj ishin figurat njohura të rilindjes shqiptare si Pandeli Sotiri, Petro Nini Luarasi, Nuçi Naçi, Thoma Avrami e të tjerë. Kontributi madh që këta detar dhe veprimtar të shquar dhan për kombin, dëshmohet nga dëshira e zjarrt që ata kishin për të përhapur dijen e popullit. Me ato mundësi që kishin ata u bën iniciatorët e krijimit të teksteve të parashkollore të dokumentuara. Ata i kushtuan një rëndësi të madhe pajisjes me mjetet e duhura të mësimdhënies për të bërë mëtej dhe shpërndarjen e tyre tek nxënësit, të edukuar me frymën e lartë të patriotizmit. Ta nxënës do të bëheshin në të ardhmen pasuesit e denjë të ideologjisë së mësuesve të tyre dhe luftëtarëve të devotshëm në luftën për liri dhe pavarësi. Festa e 7 marsit u përforcua më shumë gjatë periudhës komuniste. Ajo ishte dita më e shënuar për mësuesit. Ishte një traditë e bukur ku nxënësit zgjidhnin përfaqësuesit e tyre më të mirë, të cilët shkonin për vizitë në shtëpinë e mësuesit. Mësuesi priste me gjithë thëmirat me ëmbëlsira e fruta, ndërsa dhuratat e nxënësve ishin shumë simbolike, lule ose liber. Sot kjo tradit ka ndryshuar. Festa e mësuesit organizohet në shkollë me koncerte dhe aktivitete të ndryshme. Edhe dhuratat janë më të larmishme, jo vetëm lule. Në fillim të viteve 90 në Shqipëri për të nxitur mësimdhënien në një cilësie sa më të lartë, mësuesit më të dalluar shpërbleshin me dekoratat e larta që ishin mësuesi merituar dhe mësuesi popullit. Dita botërore mësuesit. Organizata e kombeve të bashkuara për arsimin, shkencë dhe kulturë UNESCO në vitin 1994 ka përcaktuar 5 tetorin si ditën botërore të mësuesit për të përkujtuar në nënshkrimin e rekomandimit në lidhje me statusin e mësuesve miratuar nga ANA e ILO UNESCO në Paris 5 tetor 1966. Po në këtë vit, si pas ides dhe sugjerimit UNESCO-s, pedagogu zviceran Robert Dotrenc hartoi dhe betimin solem të mësuesit mbi bazën e betimit të Hipokratit.